Și gust të ndëruar, përshëndetje nga studia e televizionit Kultura Shqiptare këtu në New York, ndodhe me drejtorin Zotin Adem Beliu, një rrugëtim i vështirë për dy dekadat të tëra. Zotin Beliu, komuniteti shqiptar në Amerikë, drejtarja e parë, thuja shqiptare, dhe e tituluar në këtë formë, sfidat, cilat ishin ato? Është viti 21, në fakt që po operojmë, po punojmë në si televizion, tu në komunitetin tonë, dhe më duke si kur janë, jo 21 vjetë, po 21 muaj, 21 javë, se koha i kënë shumë shpejt. Dhe kohën, sidomos ne kemi fatin që merremi zanat, e mbajmë pak të kontroluar, sepse duke filmuar, ato janë arkiv jeta jonë. Dhe jeta e komunitetit shqiptar-amerikan, sidomos të New York, po dhe në tërë Amerikën, sepse kemi filmuar gjatë tyre 21 vjetëve, është shumë e pasur. Shumë e pasur. Zoti Beliu, duke pas parasysh se ndodhemi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shumica e komunitetit shqiptar kanë sjellur fusha të ndryshme, çfarë sjellët pikërisht informimin? Çka ju shtyri që t'jeni pjesë e kësaj fushe? Më vjen shumë mirë me këtë pyetje se rradh gazetarë më kanë bërë këtë pyetje. Unë në profesionin tim jam artist, muzikant. Edhe bile nga duart e mia kanë dalë kompozitorë si Adrian Hila, që shumë i dëgjuar sot, apo ndjes past Anita Bitri, Aurela Gace, në një farë mënyre. Dhe arti, për mua, është gjithçka. Kështu që pjesë e artit është dhe ekrani, dhe me kishin mundësira këtu, unë atë zgjodha. Televizionit i shërbej dhe çështjes dhe kulturës shqiptare nga unë rrjedh. Duke pasur parasysh se mediat nuk janë edhe një fushë e mjaftueshme profitabile, sfidat kanë qenë të shumta, komuniteti shqiptar disi i shpërndar. E ka pa pyetjet, e ka pa pyetjet. Dhe mendoj se ka qenë pak e se vështirë që të arrinë një unitet si komunitet shqiptar në përgjësi. Cili ka qenë roli juaj pikërisht në këtë ndikim? Unë nuk e dija që media këtu në diasporë nuk do të sillte përfitime. Unë mendoj se janë, unë nga eksperienca që kam tani janë dy gjëra. O unë nuk e kam menaxhuar mirë, ose komuniteti është nuk të ndihmon. Por mendoj se kjo e para, që unë nuk di ta menaxhoj nga ana e biznesit, jo nga ana artistike, se artistike ekranin thash është pjesë e jetësimore, ara shpirtërore. Ndërsa si biznes, unë fakt dështova. Sepse sot unë mbas 21 vjetës do të isha CNN i shqiptar, do më do të isha më i fuqishëm se Top Channel, apo Klani, apo qëfar kemi në Shqipëri. Me gjitha dhe unë mendoj se jam shumë krenar, jam shumë i pasur në vetë vete, jo në pronat që kam, jo, sepse me hildi i përshamu dhe di shumë i se që jam pronat, por me i pasur je kur e ke shpirtin plot, që bënd diçka për kulturën tënde, për besimin tënde, për në rujtjën e vlerave, në rujtjën e vlerave. Pytja e cila nuk ka nashkallohet datë, do të tëtë në këto dy dekadat e fundit, shqiptarët kaluan një kapitull të rritë historisë, shqiptarët të Kosovës, por edhe shqiptarët e shtetit tamë, po në shtetit na, si që që e neve. Më intereson konkretisht, me qenë se televizioni juaj ka të bëjmë me kulturën, si i shikni ju raportet e unisuara tash të një shteti të shkapërterdhur, të thënë ashtu nga ana shpirtërore? Gjërat në përgjithësi, bazë të eksperiencës që kam, ato vinë paralele. Ashtu siç ke politikën, ashtu do kesh dhe ekonominë. Siç ke ekonominë dhe politikën, do të kesh artin, kulturën. Siç ke këto, do të kesh arsimin. Domethënë, vjen në varfëri, nëse do të bëjmë atë lidhjen edhe atë pavarësisht që kemi Kosovë të shliruar. Gjera tira shumë herë më mirë se sa para 20 vjetësh, 25 vjetësh, në ata nuk e mohojmë dot, por duhet ishi më mirë akoma, sepse janë mundësirat. Dhe këtu është një temë që do më thënë mund diskutohet shumë gjatë. Një hapi bërë pra 21 viteve, nga ana juaj, po fillon nga ana jonë, në shtetin tonë. Është një televizion që do të hapë një drejtare të reje në rafshën e Dugazinit, konkretisht në Pej, i ndihmuar nga zotër Mill Gjullaj, faktikisht edhe bashkëpronar. Çfarë mendoni ju se me veprimin e zotit Gjullaj, se është një nga komuniteti i parë shqiptar që ndihmon mediat, është karakteristike kjo?
Un rasist e kam marrë vesh informacione të ndryshme që Mihail Gjuraj, një biznesmen jo vetëm i suksesshëm në biznes, por edhe në familje dhe ndërtimin e trupit familjar dhe në prengavien, më bëhet shumë qefi, edhe ta them sinqerisht me zëmër të pastër, që pas ka shqiptar të tillë. Jam i bindur që Mihail Gjuraj nuk ka të bëjë fare me arti, kulturën dhe ekranin, por me zëmrën e tij unë e bindem sepse njoh jetën e tij këto 21 vjet, duke filluar para demonstratave, para luftës së Kosovës, që me LDK-n. E mbaj mend bile për të vërtetuar këtë, ka pas shok të ngushtë në atë kohë dhe mund ta ketë edhe sot, Marian Cubin. E shikoja shumë aktiv nga Washingtoni, në United Nations, në të gjitha aktivitetet që ka bërë komuniteti shqiptar-amerikan. Dhe më vjen mirë shumë që ky person nuk e ndan vetëm pasurinë me fëmijët e vet, me familjen e vet, po e ndan me kombin shqiptar, do ta quaj. Mbase për dikat mund thuhet që është fjalë e madhe kombi. Po, me kombin. Sepse ky si shumë e shumë të tjerë që janë mbase edhe më të mirë në ekonomi se sa Mihail Gjuraj, vetëm i gëzojnë atyre pareve që marrin dhe nuk mendojnë jashtë pragut vet. Ata janë gjunafqar. Bile unë ja u qaj halin atyre, janë njërës shumë të vegjel. Jo në pare, në ekonomi, jo, janë shumë të mdhe janë. Por në këtë pik, janë shumë të vegjel, janë si i temin ato, roqës, janë ca bubureca, janë ca kakaroqe, roqës, i thonë në anglisht. Për mua ata këshu janë. Më thonë, të kesh pasurije, ekonomit fuqishme, dhe nuk bënd do t'i përbëndit tënë, por nese, nuk do t'a kuzoj dhe të shaj njeri, por e vlerësoj shumë. Edhe pyetja jote ishte e përgjithshme. Që ju mund të flasë 24 orë për Mihail Gjuraj? Dhe që të konkretizoj, duke dashur që kjo ferë dhe pjurë rosë në përgjithsi të kë mërgata shqiptare që të shkundët dhe të qojnë shembuj të tilë, si zi Zotit Gjuraj. Është ka njeri u, është vetë njeri u, aje ka në zarë në shpirë. Nuk mundet t'ja ja pun do të ademit. Dishka që një ke në zarë, ja pës mundet do t'ja. A ishi lindur e ti. A i për mua është jo vetëm heron. Po a ishi busë vë orientimi, a i mund nuk e di. Shkollën e shkollimin e ti nuk e di, asë nuk duat hynë ato njëra. U shikoj dhe primet e ti këto 21 vjetë. Nuk po flasë më për para, se a i mund t'jetë ka alë para me jetu. Unë kam 25 vjetë këtu, 21 kam në publik me televizionë. Shqy që du t'japë kredit maksimal. Pse? Pse? Po a i është gjendë në dheke unë, ka së kubërtuar si televizionë, në vitet e fillimit. Me to mundësirat e veta. Pra nuk ka qenë indiferent e një të vejgjerat, a i ka vlerësuar. Dhe unë i japë notën maksimale me illit, sepse po mërë të ashi një iniciativë në vëndlitje, gjë që akushit sa vjetë ka i ka ikur në vëndlitje, dhe hedhë një shka atje, bërë një shka, kjo është. Zëti Beliu, duke dashur të urej suksese shumë, edhe nga ana mediatike, nga institucioni juaj, që në vazhdimësi të kemi një bashkëpunim të mirë fill, të urej shëndet, dhe faleminderit për intervistën. Faleminderit shumë juve që erdhët në studio numër 1 të Televizionit të Kulturës Shqiptare këtu në New York, pasi ne kemi një studio numër 2 në Yonkers tashi dhe kemi ndërtuar para 2 vjetësh në Tiranë. Edhe bile unë pres dhe bashkëpunim bashkë me studion tuaj. Bashkëpunim të mirë. Faleminderit shumë.